Po kur ja the bashkëshorti familjes. Në momentin që un kam qenë në spital, kam qenë vetëm. Vetëm. Vetëm fare. Dhe kam vendosur, kam bërë në atë moment, kam bërë gjithë analizat, sepse e vendosëm shumë shpejt datën e operacionit, për 4-5 ditë ne duhet të bënim. Edhe kam dalë jashtë spitalit, prisja vajzën që të vinte të më merrte. Edhe kam dalë aty, kam nisur, kam qarë më të madhe, jam ulur në një stol aty në bord spitalit dhe mu afrua një zonjë që kishte, sa po kishte marrë lajmin e keq për maman e vetë, edhe më thot që më fal të të pyes, pse po qanë, ke njëri të smurë këtu, dhe i thash, jam vetë, aty shpërtheva më keq, dhe më thënë se erdi më përqafoj, edhe më tha, po pse je vetëm, i thash, nuk i kam thënë as kujt, dhe nuk dua t'ja them, dhe më thënë, deri sa të përfundoj gjithë këj procesi. Sigurisht ja thash vajzës pare, sepse ajo e dinte dhe më shoqëronte kudo që shkoja. Në momentin e parë kam shkuar, ja kam thënë vjerës edhe vjerit, sepse bashkëshorti nuk ndodhe i këtu. Edhe, sigurisht që edhe ata u shokuan, u tronditën edhe vjera më thështë është pa mundur, nuk e besoj dot, do më thënë. Edhe më tha, shiko, tha, mos vendos. Shko tek një mjek tjetër, shko tek dy, tek tre. Është mos pranimi pas të e, po.